Mirë, ky është materiali përgatitur nga kolegu Sogoldema, do të shkojmë në Vlorë, pasi atje, me sa duket, policia ka rritur të sekuestroj tritol dhe granata, por ende në kërkim autori. Kemi kolegun Armand Xhelili, përshëndetje Mandi, si është arritur të zbulohet sasia e tritolit dhe në çfarë lagjet qytetit të Vlorës? Po, përshëndetje, në fakt është hera e dytë në të cilën policia e Vlorës arrin të sekuestroj lënd plase, si që shtritoli apo edhe granata. Të rasti i dytë ka qenë ditën e djeshme, ku në bazë të një informacioni në rrugë operative, agentët e policisë kanë qenë duke monitoruar një person i cili lëviste në lagjen i Sapo letin me një çantë zezë në dorë. Në fakt ka qenë rrugët operative të cilë ka sinjalizuar agentët, që ka mendoj se mund ketë qenë polis të infiltruar, mund ketë qenë polita, mund ketë qenë qytetar të cilë ka numëruar agentët e policisë, dhe në këtë mënyrë në rrugën në lagjen i Sapo letin janë ngritur disa grupe të agentëve të civil të cilë mbanin në monitorim lëvizjet e një personi, por që duket se është pikasur nga personi në fjalë, pasi ka braktisur, ka lënë çantën një banesë të braktisur, brenda së cilës policia e Vlorës mbrëmjen e djeshme ka gjetur rreth 30 kallëpe tritoli me një peshë prej rreth 3 kg tritol, 4 granata si dhe ndeset e granatave, por që në pamundësi nuk e kanë arritur që të arrestojnë personin i cili i posedonte këto. Ende është në hetim sipër, duke gjurmuar nëse lënda plase mund këtë nga një qytet tjetër, sikurse ndodhi rreth 5 ditë më përpara, ku arrestuan dy persona të cilët vinin nga Puka me 3 bomba me telekomand. Edhe sot është duke u hetuar nëse lënda plase ka qenë brenda qytetit të Vlorës dhe ka lëvizur nga një lagje në lagje tjetër apo ka ardhur nga një qytet tjetër dhe është marrë nga porositi. Por policia është duke hetuar ende nëpërmjet agjentëve civil dhe grupit hetimor për të ditur nëse lënda plase do të përdore pikërisht për të ndonjë grupi kriminal apo do të tregtojë në një vend tjetër. Gjithsesi, policia e Vlorës është mjaftuar vetëm një komunikat zyrtare ku nuk bën me dije. Nuk bërme dje detajet të tjera, me gjitha të është ende duke u hetuar edhe në këto momente dhe të banesa e praktisur në cilu nisa pak më par pamje, nëse mund të gjendë një provë tjetër për të zbuluar identitetin e personit apo edhe në përmjet kamerave të sigurisë. Ndërkohë, që të thotë policia, ka pas informacione se kjo sasi tritoli mund të përdore për ndonjë atentat apo është zbuluar krejt rastisht? Në fakt, në ndryshim nga hera e kalun në cilën policia arrestoi dy persona, ishin gati 3000 të cilët ishin me telekomandë dhe me celular, që ka e dukeshin normalisht që do të bieshin nga një grup kriminal i qytetit në Vlorës dhe ndoshta do të përdoreshin për shpërthim makina apo për një atentat. Ndërkohë që lënda eksplozive që zgjetur ditën e djeshme, është gjetur pikërisht kallëpe tritoli, por edhe granata që ka nuk dihet nëse do të përdore për atentat, apo nëse ishte për tregtim, të që nuk mund ta them me siguri, pasi edhe grupi hetimor tregohet i rezervuar për këtë pjesë. Ndërkohë, për sa i përket personave të dyshuar, është ende e herët për të thënë, le të themi detajet e para apo për të përmendur emër të cilën policia mund të jetë vënë në ndjekje? Në fakt, dhe policia nuk e ka një emër të personit i cili kishte një çantë zezë mbrëmjen e djeshme dhe posedonte brenda çantës lëndë eksplozive, si që shtritoli apo dhe granata. Nuk ka arritur që ta identifikoj, prandaj edhe së grupi hetimor ka shkuar sërish në vendin e ngjarjes për të parë të mundur kamrat e sigurisë, ku mendoj se mund të ketë lëvizur personi me çantën në këtë mënyrë nëse do të ketë qenë i kamufluar apo jo, për ta identifikuar dhe më pas do shta edhe për ta arrestuar apo për ta marrë në pyetje se çfarë do të ndodhte me këtë sasi nën plase. Ndërkohë, ky nuk është rasti i parë, ju e përmendët edhe pak më herët, Mandi, për sa i përket zbulimit edhe të minave me telekomand në qytetin bregdetar të Vlorës, po kështu edhe të sasive të tritolit. Shpesh ne kemi parë edhe ngjarje të rënda që kanë tronditur qytetin bregdetar të Vlorës. Kemi, le të themi, një zgjerim të mëtejshëm në terren të oficerëve të policisë për sa i përket parandalimit të mundshëm të këtyre rasteve dhe kontrolleve të imtësishme për ndalimin e personave dyshuar, apo si që ishe dhe rasti i sotëm i sekuestrimit, edhe pse mund të ketë qënë pra, mund të ketë qënë rasti i sotëm, dhe i sa është ende pa autor diçka një zbulimi momentit. Në fakt, për ta nisur që nga rasti i parë, në të cilën u arrit që të arrestoshin dy persona dhe 3000 me telekomand, ka qenë një agent i policisë së Vlorës, nuk mund t'ia them emrin për shkak edhe për të ruetur identitetin e personit, i cili ka patur një informacion që 3000 me telekomand do të vinin nga qyteti i Tiranës dhe në këtë mënyrë ka lajmëruar drejtorin e policisë së Vlorës duke ngritur agentët civil dhe më pas kanë bërë të mundur arrestimin e personave, por pa arrestuar porositësin. Ndërkohë që rasti i Sarandës, në të cilën drejtoria vendore thjesht u përqendrua pikërisht, ishte një
një alarm për ta të fundit, një sasi e madhe tritoli e cila shpërthel thyse pjesë godinën e odhi në shesh, por dhe dëmtime më të shumta. Normalisht policia u në lëvizje për të ditur se nga qarkullon kjo lëndë plase. Dhe pikërisht prandaj është fokusuar në gjetjen e lëndëve plase mbrëmjen e dieshme për të ditur se pse pikërisht Vlora është duke porositur, sikurse ju e that, para disa vitesh ka patur atentate të personave me lëndë eksplozive. Dhe pse pikërisht po rikthehen pasi kohë pauze të tillë, në këtë mënyrë është përqendruar pikërisht grupi i Etimov për të ditur nëse do të përdoren nga grupi kriminale për atentate apo janë thjesht çështje tregtie. Mirë, faleminderit Arman Xhelili për këto informacione dhe këtë raportim. Nëse do të ketë të tjera zhvillime në rastin e fjalë, do të lidhemi sërish me ju. Ishim në Vlorë, ndërsa pritet të dalin nga momenti në moment në një deklaratë për mediat.